janë krejtësisht larë. E kthe unë lajt motivin e fushatës, Fredi Belerina, e për një aftë të tërë. Është dhe në mënyrë të gabuar. Dhe në mënyrë të gabuar, dhe në mënyrë jo eficiente. Po jo, se nuk është i gomara i kanë qëllim. Dhe në mënyrë jo eficiente. Dhe qëllimin e arriti. Ka përbërdonë në shdo studio televizive, në studio në time, dhe ditë më parë. Dhe ky është problemi Edi Ramës. Shpenzoj energji me një çështje. Maskara, hajvan, nuk di shqip. Problem, dhe unë po them, problem dhe gabim etik. Gjua politike në këtë fushatë. Një sekund, një sekund. Gabim etik. Dhe një sulm i disproporcionuar sepse është gjuhë raciste. Shiko. Është gjuhë raciste, është tallur me gjuhën e tjetrit dhe me kongsinë e tjetrit. Le t'i çojmë edhe më larg akuzat ndaj Edi Ramës, nuk ka pikën e problemit. Historia është e thjesht një lloj si në këto zgjedhje ku ne si gjithmonë kemi hedhur monedhën lart të shikojmë se si do bir kok apo pil. Si në kazino, ku të pyesin me çfarë hyn të luash, nuk legjitimohet Fredi Bejleri të ulet në këtë tryezë. Në këtë tryezë, sepse interesat që ai përfaqëson janë totalisht minore. Do me thëmë, më duhet të mendoj që Gomarlëku ka fituar, teren, ka aq shumë në palën tjetër. Se shëmbulli tipik ka fituar i futje së banditve drejtësisë në zgjedhje në mënyrë drejt për drejt, dy ditë para garës. Atëherë, edhe për këtë gjë, ajo për të cilën kemi vuajtur dhe kemi pasur problem, ka qenë pikërisht ky, që drejtësia ka qenë shtojtës e pushtetit ekzekutiv. Tani, ndërsa sot është bërë si line si pushtetit. Në qovë se ka qënë shtojt, sot është line si pushtetit. Kurse unë mendoj që po bëhet satër i pushtetit, dhe do tjetë lajmi më i keq i mundshëm, sepse ne shqiptarët nuk jemi kur të ekulibruar të qëndrojmë në mes, ne shkojmë nga njëri ekstrem ke tjetëri,